Jam në studio me zonjën Blerina Gjylameti, deputete Partisë Socialiste, kryetare e qarkut të Tiranës. Do doja, faleminderit njërë që në këto orë gjetot kohë të vinit, ka qenë një ditë e lodhshme dje dhe sot besoj, apo jo? Gogja ditë e lodhshme, madje edhe në këto momente vazhdo numërimi në zonat ku unë jam ngarkuar, si që është kombinati njësia 6 edhe Kashari. Dakord, do doja një opinion paraprak për gjetjet e ODIHR-it, duke ju cituar vetëm fjalin e parë të raportit. Ky është raporti, është një raport prej 16 faqesh, është një raport me gjetjet paraprake. Në fakt, zonja Odri Glover ka qenë shumë korekte në fjalët e saj për mos të lënë shkas për interpretime, por fjalia e parë duket se përmbledh gjithçka. Zgjedhjet vendore të 30 qershorit u mbajtën pa e marrë shumë në konsiderat interesin e elektoratit. Cili është komenti juaj për gjetjet e raportit? Komenti parë është që, si kundër thaj dhe zonja Glover, do duhet presim raportin përfundimtar për të patur të gjithë problematikat që ka patur gjatë ditës zgjedhjeve, por po ashtu edhe për procesin paraprak të përgatitor për ditën e zgjedhjeve, në mënyrë të tillë që gjitha këto probleme të adresohen. Dhe ajo që për mua vlen për të theksuar është fakti që prej vitesh tashmë ne kemi një komision të reformës zgjedhore ku diskutojmë adresimin e problematika por rekomandimeve të ODIHR-it të zgjedhjeve të fundit në Shqipëri dhe gjithmonë shikojmë që kemi të njëjtin ngërç që më pas u transmetua edhe në ngërçin e përgjithshëm politik, si kundërshta i mungesës opozitës në parlament apo largimit opozitës nga parlamenti, dhe besoj që do duhet përsëri ashtu si kundër e tham që në fillim, që ky rezultat zgjedhor dhe një analizë edhe për pjesën e si është mbajtur procesi dhe po ashtu edhe leximi i mirëfill dhe me shumë kujdes i rekomandimet të ODIHR-it do duhet na çojnë në uljen së bashku edhe me opozitën, qoftë parlamentare, qoftë edhe asaj jashtë parlamentare, për të përfunduar një herë mirë reformën zgjedhore. Unë mendoj që është e vetmja mënyrë për të adresuar problematikat. Mendoni që ky raport ishte goditës si për ju dhe për Partinë Demokratike, pra unë mendoj që ka gjetje aty të cilat implikojnë, për shembull, diku është një gjetje që njerëzit kanë marrë pjesë në miting përfaqësues të administratës me njerëz apo mbaronte puna në administratë dhe kjo mund të shihet si një trysni ndaj tyre për të marrë pjesë në mitingje. Atëherë ka një element që unë vazhdoj të ngelem, ne do duhet të presim raportin përfundimtar për të parë problematikat. Ajo që vlen për të përmendur është se si reflekton një forcë politike ndaj rekomandimeve të vëzhguesve të huaj dhe se si ato adresohen më pas me veprime konkrete. Në rastin që flasim konkret, unë besoj që është vërtet një klim politike e tej nxehur një muaj gati afërsisht, por edhe shumë më tepër që nga momenti kur opozita vendosi të dalë jashtë parlamentit, sjell që edhe faza përgatitore për procesin zgjedhor, për ditën e zgjedhjeve, të ishte në një trysni të vazhdueshme, sepse kur shikon që mungon një rapal dhe nga ky aspekt është pjesa e balancave që mund të ruhet, do të kesh dhe probleme të tjera që lidhen. Po të shikojmë në raport përsëri vlen për të përmendur fakti që thuhet që Partia Socialiste u angazhua për organizimin e gjithë procesit pavarësisht se pala tjetër vendosi të mos hyrë në proces. Dhe unë mendoj zonja Milori që dhe ende jam e bindur që ne do të ishim shumë herë do isha shumë herë më lumtur unë, po edhe besoj si Partisë Socialiste që ne të kishim Partinë Demokratike, Lëvizjen Socialiste për Integrim, me përfaqësuesit e tyre për të patur një garë shumë herë më të fortë në të gjitha. Por ndërkohë flas që 61 bashki janë 61 arsye për të patur moment të reflektimi shumë të forta nga ana jonë, sepse besoj që pritshmëria e qytetarëve do jetë shumë herë më e lartë tashmë. Dakor, do të flasim për këtë, por do të ndalesha tek komenti i zotit Basha në lidhje me raportin paraprak të ODIHR-it. Basha thotë se dita e diel vërtetoi se 85% e shqiptarëve duan ndryshim sepse nuk kanë marrë pjesë në votime. Ndjekim ju lutem prononcimin e zotit Basha dhe kthehemi në studio. Nga gjetjet paraprake të ODIHR, rezultoi se zgjedhjet e 30 qershorit nuk i shërbyen interesit të popullit shqiptar. Kështu shpreh kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili shtoi se opozita u përjashtua me patodrejtë nga administrimi dhe monitorimi i zgjedhjeve. ODIHR dha gjetjet paraprake. 30 qershori nuk ishte në interesin e qytetarëve shqiptarë. Votime pas zgjedhje, përjashtim i padrejtë i opozitës nga administrimi dhe monitorimi i zgjedhjeve, mos funksionim gjykatash, vendimet gabuara e të padrejta të KQZ-s
marrje e kompetencave të gjykatës kushtetuese dhe probleme të tjera serioze. Demokratët, opozitarët, shqiptarët e thjesht ja dështuan planet e Edi Ramës. Votimet ishin të paligjshme dhe tani ky është një fakt i pranuar nga të gjithë. Kreu i PD-s theksoi se pas këtyre zgjedhjeve, opozita doli më e fortë dhe më e bashkuar. Partia Demokratike doli më e fortë dhe më e bashkuar nga 30 qershori. Opozita doli më e fortë dhe më e bashkuar nga 30 qershori, të gjithë bashk si qytetar jemi sot më të bashkuar se kur më parë dhe më të fortë se kur më parë. Edi Rama doli më i vetmuar dhe më i dobët nga 30 qershori. 30 qershori zbuloi fytyrën e vërtet të Partisë Socialiste të shkatëruar nga Edi Rama. Për Bashën, mesazhi i shqiptarëve ishte i qartë. 85% e demokratëve dhe socialistëve bojkotuan procesin zgjedhor duke kërkuar ndryshim të thellë. Tani, ndryshimi është prioriteti ynë politik. Ndryshimi është qëllimi im më i madh. Një ndryshim i thellë, politik dhe ekonomik. Fundi i pandëshkueshmërisë politikanëve duhet të jetë fillimi i ndryshimit që presim. Nëse politikanët nuk mbajnë përgjegjësi për veprimet e tyre, nëse politikanët nuk dalin para drejtësisë për korrupsionin dhe krimet e tyre, asnjë ndryshim nuk do të jetë i vërtetë. Them në studio, Edi Rama doli më i vetmuar se qyri në këtë zgjedhje. Partia Socialiste është me dobët, 85% e socialistëve nuk pranuan dhe nuk votuan, nuk pranuan dalin votime. Këto tha zoti Basha në adres të këtyre zgjedhjeve. Unë do doja tani se me një batut këtë, që zoti Basha është shumë i zoti në aritmetik, se ka treguar rregullisht këtë, sepse kur thot 85% nuk votuan, e para trendi i pjesëmarrjes në votime në Shqipëri prej vitesh luhatet e 50%. Kështu që po të themi 50%, sot kemi një mesatar diku te 24-25%, janë 25% ata që nuk kanë marrë pjesë në votime, dhe jo 85%. Kështu që në këtë element është pjesa e parë. Por në elementin tjetër, mua më mjafton të them që u munduan shumë në këtë kohë për të hequr një të drejtë kushtetuese çdo personi në Shqipëri. Ne mendojmë që demokracia ka një mjet, ose në demokraci vetmi mjet që përcakton se kush do të jetë personi që do të qeverisi, është vota. Dhe kur i heq të drejtën qytetarëve për të votuar, u mendoj që me rezultatin që pati dje, një rezultat që ishte përtej dhe pritshmërive tona, pikërisht që treguan të kundër qytetarët. Një proces i qetë, pa eksese, dhe në fund treguan që zoti Basha nga ngeluri vetëm, dhe jo Partia Socialiste apo qytetarët e Shqipërisë. Sepse zonja Milori më duhet ta them edhe këtë. Ne vumrej që u bën thirrje pafundësisht për të patur incidente. U bën thirrje pafundësisht për të detyruar njerëzit të mos shkonte. Se ndoshta me thirrjet tuaja do të Jo, po flisja nga ana e Partisë Demokratike apo opozitës për të patur dhunë të gjitha. Dhe kur erdhi puna, absolutisht kur erdhi, ne vumrej që dje ishte një proces shumë i qetë, pa incidente, me gjëra shumë të vogla, por asgjë që të cënonte votën e lirë të qytetarëve. Dhe dje pikërisht me votën e lirë qytetarët thanë, jo një politike e cila është penguese, është rrënuese, dhe që do të zgjasë tranzicionin në Shqipëri. Sot neve mund të lexojmë rezultatin e Partisë Socialiste, shikojmë që ka të njëjtin trend të votave që ka patur në 2017, pra rikonfirmon dhe një herë që rezultati 2017-ës është mbajtur përsëri nga Partia Socialiste, dhe nga elementi tjetër ka dhe plot demokratë që kanë votuar, se mjafton të shikojmë edhe kandidatë të tjerë që kanë qenë, për shembull është dhe zoti Skënderaj në Tiranë, për të parë që ka një mbështetje dhe për zotin Skënderaj, që do të thotë atë çfarë ata kërkuan nuk ja dolë, dhe unë mendoj nëse ka një moment për të ulur palët, për të reflektuar është ky, dhe data 30 jam e bindur që do të hyjë në historinë e Shqipërisë, pasi unë mendoj që nuk do të kemi kthim pas në një politikë e cila do të zgjasë tranzicionin në Shqipëri. Ka akuza për parregullsi, është rasti i zvajgurori që pretendohet se ka më shumë vota se sa të regjistruar. Sidomos kjo vjet re tek këto bashkitë që keni pasur me një kandidat të vetëm, edhe duket ndoshta nga dëshira për të qenë në maksimum
ndoshta nuk i ka numëruar mirë se sa votues të regjistruar kanë dhe kanë hedhur më shumë vota në kuti? Jo, zonja Milori, alibia e Partisë Demokratike për të treguar parregullsi në procesin zgjedhor është thjesht për të mbuluar atë lloj përgjigje që qytetarët i dhanë ndje me pjesëmarrjen e tyre. Mjafton ju e keni transmetuar në media se si ishin radhë për të votuar pavarësisht të gjithë klimës së krijuar në një muaj tashmë. Dhe nëse shikojmë, qoftë nga Komisioni Qendror Zgjedhor, por po ashtu edhe nga daljet e shpeshta të përfaqësuesve të Komisionit Qendror Zgjedhor, flitet për shifra paraprake. Ne që jemi marrë me proceset zgjedhore dim fare mirë që në momentet që merret proces verbali i qendrës votimit, ajo jep shifrën eksakte. Më parë, ato janë të gjitha të marra në mënyrë operative, apo më të thënë pak më qartë, nëpërmjet telefonit, ku japin pjesëmarrjen. Mjafton të shikojmë se si janë proces verbalet, sa është numri pjesëmarrjes, sa është rezultati që ka marrë kandidati i Partisë Socialiste, apo Partia Socialiste, se lista është me 30 e ca, apo edhe më pak në varësi nëse kanë marrë pjesë me këshilltarët e tyre apo jo, për të kuptuar që është një lloj alibie për të mbuluar përgjigjen e qytetarëve. Jo, nuk është gabim njerëzor. Komisioni Qendror Zgjedhor, që nga zëdhënësja edhe nga kryetari, dolën dhe folën për shifra paraprake. Dhe shifrat që ata diskutuan dje ishin shifrat të orës 18:00, ndërkohë procesi i votimit përfundon në 19:00. Dhe më pas, kur vin proces verbalet e numërimit, janë ato që tregojnë shifrat reale. Ka element sigurie të procesit zgjedhor të cilët tregojnë nëse ka patur apo jo në një problematik. Pra ju e mohoni që të ketë patur një problematik të tillë? Unë në mënyrë absolute nuk e besoj, e refuzoj të mendoj që të ketë një gjë të tillë. Në ndryshimet që kemi bërë dhe në 2017 dhe po ashtu edhe në ato që kemi propozuar, ashpërsimi masave për krimet elektorale bëjnë që të gjithë të jenë të angazhuar, sidomos përfaqësuesit e forcës tonë politike, të angazhuar për një proces me standardet më të larta. Por presim përsëri që dalin rezultatet përfundimtare dhe po ashtu edhe raporti OSB ODIHR-it për të kuptuar nëse ka patur problematika dhe se si duhen adresuar ato. Jeni të kënaqur me rezultatet në Tiranës, si arriti pritshmëritë tuaja, jo vetëm pjesëmarrja në votime, po vota që ka marrë Erion Veliaj? Jemi shumë të kënaqur në pritshmërinë që ne kishim. Ajo çfarë vlen për të përmendur është fakti që vetëm ka ndalë rezultati më mirë se çka që në 2015, qoftë në pjesëmarrje, pra duke rrëzuar dhe ata alibi të Partisë Demokratike. Në 2015 ka pasur 160.000, ky është proces verbal i vitit 2015. Po, pjesëmarrje, ndërkohë në 2019. Si me pjesëmarrje, si me vot për Erion Velin, se atëherë kanë qenë disa kandidatë. Po, dhe ndërkohë në 2019, pra dje ka patur një pjesëmarrje 173.748 votues, që tregon që ka patur një pjesëmarrje më të lartë se dhe ajo që ka patur në 2015. Po vot për... Atëherë, vot deri tani nuk ka përfunduar procesi i numërimit të kutive për kryetar të bashkisë. Tani që flasim në këto momente, përuan trendin e asaj vote, jemi diku te 140.000 vota, vazhdohet në atë trend dhe jemi në të njëjtin trend që ne pristim që të kishte. Një element tjetër që është, përsëri dhe për Partisë Socialiste si subjekt politik në Tiranë, shikojmë që ka një rritje të mbështetjes për Partisë Socialiste, që tregon që edhe një herë rikonfirmon që 2015 apo edhe 2017 është një rezultat i cili vjen fal punës dhe përkushtimit dhe nuk vjen fal atyre çfarë dëgjojmë në palën tjetër. Si ndjeheni me 24% pjesëmarrje në votime, ju fitoni 61 bashki. Automatikisht, le të themi 25% nuk kanë dashur të vinë të votojnë. Nuk keni të rrequr dot atë 50% e njerëzve gri, janë të rinj që s'duan t'ia di për politik të ndryshëm, nuk arritët dot ta bënit për vete. Pra duket sikur atë matematikën zoti Basha ndoshta e ka bërë në mënyrë tjetër, po një 75% nuk arritët dot ta tërhiqni dhe vetëm me këtë 25% merrni 61 bashkit, keni në dorë fondet e pushtetit vendor, që është marrëdhënia e drejtë për drejtë me qytetarin, taksat vendore, pra e meritoni në fund të fundit nëse do ta shikoni këtë të reflektuar në një tjetër vend apo në një tjetër parti. Meritohet një fitore kaq e madhe vetëm me votën e 25% të qytetarëve të aftë për të drejtë vote? Unë mendoj që është një përgjegjësi shumë e madhe që të drejtosh 61 bashkitë e vendit
Nga ana tjetër është përgjegjësi edhe më e madhe, duke kuptuar që pritshmëritë e qytetarëve sa vjen gjithmonë rriten. Dhe po të shikojmë vit pas viti, sfidën Partia Socialiste e ka patur me vetveten, duke patur një opozitë të munguar përballë, që shpeshherë në proceset demokratike opozita është balanca ose bën balancën për të patur edhe një qeverisje më të drejtë, më të mirë, ndërkohë kjo ka munguar, dhe ajo çfarë kemi treguar ne ka qenë fakti që ne sfidën e kemi patur me vetveten më të mirën tonë. Në këtë aspekt do të vazhdoni me këtë sfidë me veten? Jo, pritshmëria për të arritur që të ofrosh më të mirën, patjetër që duhet ta kesh. Nuk është peshë e madhe, nuk është shtyp, mendoj që është një pritshmëri shumë e lartë nga qytetarët, që përgjegjësia duhet të jetë maksimale nga 61 kryetarët. Besoj që si Partisë Socialiste do të tregojmë që do të hyjmë në disa procese reflektimi të brendshme, por po ashtu edhe të qasje të jashtme në mënyrë të tillë që ne të ofrojmë atë çfarë është më e mira për qytetarët shqiptar. Besoj që ka ardhur momenti në Shqipëri që disa ndarje nga një politikë e vjetër duhet ishin bërë me kohë. Një tranzicioni të zgjatur dhe në fund të ditës një klasë politike duhet jetë shumë herë më e përgjegjshme nga çka qëndrojmë sot. Dakord, megjithatë duket se zoti Rama e tha në fakt në fjalën e tij të djeshme që muaji korrik do të vlejë si një muaj reflektimi, rishikimi, do punoj struktura e partisë edhe gjatë muajit korrik, do të keni mbledhje, do të keni ndonjë asamblee, apo çfarë kalendari keni paraprakisht? Atëherë do hyjnë në procese reflektimi. Ne kemi treguar që nga 2013 së paku, kur unë jam angazhuar në strukturën drejtuese, po e njëjta gjë ka qenë dhe më përpara, që mbas çdo procesi zgjedhor hyjmë në një fazë reflektimi dhe analize të brendshme, qoftë në pjesën e organizimit, pra pjesën partijake, po ashtu dhe të qasjes që kemi me pjesën tjetër të politikës apo dhe opozitën. Mendoj që është një moment shumë i rëndësishëm në Shqipëri për të adresuar, meqenëse jemi në kuadrë zgjedhje, për të adresuar disa problematika që tashmë zvarriten prej vitesh nga politika, sepse shikojmë nga ana tjetër nuk kanë një vullnet të treguar për t'i adresuar, kështu që në këtë pjesë do të vazhdojmë me shumë këmbgulje për të arritur që të përfundojmë të themi draftin për reformën zgjedhore. Që duhet patjetër me Partinë Demokratike. Absolutisht po, ndaj e kemi treguar që patëm dhe një ndryshim. Patëm një ndryshim, para disa muajsh patëm një ndryshim, nëse më përpara në reformën zgjedhore është një komision që është me numër të barabartë nga qoftë nga majoranca, qoftë nga opozita, patëm një ndryshim duke i ofruar një karrike në komision edhe për opozitën jashtë parlamentare, në mënyrë të tillë që të vinë dhe të shprehin të gjitha sugjerimet e tyre për të adresuar problematikat. Do të vazhdojmë më tutje me këtë gjë dhe unë besoj që edhe me ndihmën e partnerëve tanë ndërkombëtar do duhet të ulemi për të adresuar këtë. Partnerët ndërkombëtar pavarësisht se dhe i referohem këtu kryesisht politikës amerikane dhe asaj të Bashkimit Evropian, por konkretisht zoti Palmer, kur në intervistën e tij ditën e premte, kur citoi dhe tha që 30 qershorit duhet të jetë data e zgjedhjeve, gjeti një moment për të thënë që përgjimet janë të rëndësishme, përgjimet e Bildit, dhe duket se do të në një kohë të dytë do të merret dhe me to. Do të merret partia me këto përgjime dhe do të ketë reagime të forta për njerëzit e përfshirë në to. Si një shenjë e një reflektimi të thellë. Atëherë unë mendoj që këtë pjesa e përgjimeve së pari duke qenë që janë çështje në nënhetim, nuk do duhet të shprehemi për pjesën çfarë përmban dhe çfarë mund të ndryshojmë. Kurse për pjesën politike, unë mendoj që përgjimet e Bildit janë keq përdorur jo vetëm kundër Partisë Socialiste. Janë keq përdorur nga politika në një moment shumë të rëndësishëm për Shqipërinë, për të dëmtuar Shqipërinë dhe jo për të dëmtuar vetëm Partinë Socialiste. Kështu që në këtë element unë besoj shumë fort tek reforma në drejtësi. Dhe si Parti Socialiste kemi treguar që kemi një vullnet të hekurt për ta çuar përpara reformën në drejtësi, që do të thotë institucione të pavarura që nuk përdoren nga politika në kurrizë dhe kundër Shqipërisë. Në këtë aspekt, të gjitha organet e drejtësisë së re po ndërtohen, janë të hapura, kemi kërkuar si Parti Socialiste që t'i çojmë përpara të gjitha institucionet apo çështjet që prekin interesat e shqiptarëve, kështu që në këtë element pres me padurim që të vazhdojnë të tonë përgjigjen e tyre institucionet e drejtësisë së re. Jo ata që e kanë përdorur duke mbajtur sirtarin e tyre kundër Shqipërisë në momentet më të rëndësishme që do duhet ishte bashkë klasa politike dhe jo të jenë të përçarë dhe të përdorin ato çfarë përdoren për ta dëmtuar Shqipërinë. Duket si një pyetje retorike sepse raporti i OSBE ODIHR-it do të publikohet mbas 2 muajsh dhe pavarësisht gjetjeve nuk do të ketë vlerë, sepse mbas 2 muajsh kanë hyrë në fuqi edhe
ka hyrë në fuqi fitoria që ju po drejt së cilës po shkoni, por nëse ky raport do t'i quante jo legjitime këto zgjedhje? Zakonisht në raportet ose ODIHR-it nuk flasim për legjitimitet zgjedhjes. Ose do t'i quante më të fshirat e realizuar deri tani, për standardet pra realizuar. Flasim për standarde. Po të shikojmë ndër vite, ne kemi qenë në drejtim të vendit që nga 2013 a 2015-2017 dhe ku flasim për tani jemi në 2019, ku flasim për standardet zgjedhje kanë qenë në përmirësim. E treguam me forcë në 2017 që ulëm me opozitën i ofruam të gjitha garancit për të patur një proces zgjedhor me standardet më të larta. Palët u bën bashk, e pranuar rezultatin, nuk patën kontestime dhe tregoj dhe njëherë që kur politika bëhet bashk, zgjidhje mund të ketë. Në këtë element, çfarëdo që të vijë nga rekomandimet ose ODIHR-it, ne do t'i ndjekim me rigorozitet dhe do t'i përfshim në ato çfarë është Komisioni Reformës Zgjedhore, që ka një agjendë më të zgjeruar tashmë, nuk është vetëm tek ato elemente parë, dhe do duhet i adresojmë atje. Komisioni Reformës ka një afat që është në mos gaboj në 5 nëntor, kështu që kemi të gjitha hapësirat për të patur dhe mundësi për të rekomandimet. Pala përballë, sepse ju duhet ta bëni absolutisht, po unë besoj shumë fort që do duhet jetë me konsensus. Patjetër, por nëse pala përballë kërkon ndryshimin e kryetarit komisionit të reformës zgjedhore, që është zoti Gjyknuri, mund të ketë alibi nga më ndryshme, qoftë edhe përfshirjen në përgjime. Do të kërkoj ndoshta jo largimin e Ramës si kryeministër, se duket e tejkaluar kjo nuk dihet nëse i vazhdojnë i qëndrojnë kësaj, por do të kërkoj ndryshime cilësore të përbërjes së Komisionit Reformës Zgjedhore. Do t'i merrni parasysh kërkesat e tyre në emër pikërisht të këtij dialogu të munguar? Atëherë, zonja Milori, kemi treguar që kemi dhënë gjysmën e qeverisë për të arritur që të vini në zgjedhje dhe të mos pengonin qytetarët shqiptarë në ushtrimin e drejtës tyre demokratike. S'ka ndodhur asnjëherë në historikun e asnjë vendi në botë që të ulet dhe të ndodhë kjo gjë e bëm. Kemi treguar dëshirë maksimale, ju kemi treguar që do t'i ofrojmë të gjitha garancit për të ardhur, por kurse si nuk mund të arrim të gjejmë një kaos për të vazhduar para. Ne presim me shumë padurim që të rikthehen, për të arritur që të gjejmë një zgjidhje edhe ngërçit politik, që është një ngërçit tyre dhe nuk është ngërçit Shqipërisë, sepse me thënë të drejtën, e tregoj dhe njëherë rezultati i dieshëm, që nuk është ngërçit Shqipërisë, është ngërçit thjesht i tyre. Nuk mund të zgjidhim ngërçin e tyre. Shqiptarët sot presin që të kenë një klasë politike të përgjegjshme, një klasë politike që e lë kontratën në mes, largohet dhe më pas çfarë bën? Dje të gjithë erdhën për të votuar, ata shkuan në plazh. Kështu që në këtë element nuk besoj që qytetarët shqiptarë presin se ku do të shkojmë ne nesër. Duan të dinë a do jemi në lartësinë e detyrës që na kanë caktuar. Nëse ata nuk pranojnë, do të vazhdoni me opozitën, qoftë edhe të gjendet në mënyrë që bindja demokratike, apo ose nuk është parti parlamentare? Unë besoj që do të ulemi të flasim për të arritur zgjidhje. Në mënyrë të tillë që të krijojmë edhe atë lloj rrugë komunikimi me ta, edhe pse nga ana tjetër ju e shikoni që nga një anë është Molotovi, në anën tjetër është një parti në pushtet që ju ofron garancit për të ardhur. Shpresoj shumë që djeta kemi patur një moment reflektimi, sot me deklaratat e tyre tregoj që reflektim nuk ka, në anën tonë reflektim ka shumë, shpresoj që shumë mbas këtyre emocioneve për shkak të rezultatit që kishte dhe të pritshmërisë të tyre zhgënjyese, nesër të reflektojnë dhe njerë, t'i kalojnë emocionet të reflektojnë dhe njerë, dhe më pas kur të vinë mbas pushimeve, se pushimet i kanë pakës më zgjatura se ne, të ulemi në tavolin dhe të diskutojmë së bashku për hir të atyre që na kanë votuar të gjithve, por dhe në interes të Shqipërisë, që duhet t'i thot jo një lloj klase politike që për interesa shumë të ngushta i vëzjarrin Shqipërisë. Dakor, do të flisja prap për Tiranën, si është përqindja e votës së pavlefshme në pjesëmarrjen në votime? Atëherë, përqindja e votës së pavlefshme është në një trend normal që ka qenë gjithmonë në zgjedhjet në Shqipëri. Prej vitesh tashmë, që lëviz në të dhënat paraprake është diku tek 7-8 votat pavlefshme për kuti. Nuk di do ta them eksaktësisht në përqindje, sepse më duhet të shikoj shifrat me shumë kujdes. Është në një trend normal, kështu ka qenë ndër vite, nuk është diçka shqetësuese. Kur flasim për votë pavlefshme, do duhet të sqarojmë publikun që janë disa element të votës pavlefshme. Një është që mund të kenë përdorur shenja të cilat nuk janë të miratuara nga KQZ-ja, ose mund të ketë një mungesë të
është shprehje së vullnetit, mund të jetë fleta e bardhë, apo mund të ketë edhe shkrime ose mbishkrime të cilat e bëjnë të pavlefshme. Në këtë element, unë besoj që vota e pavlefshme është normale. Në rrjetet sociale ka qarkulluar një foto i detyruar, për shembull, ose pra, mendoni që kjo votë e pavlefshme, unë duke ju referuar të paktën në 2015, shoh që në 305.000 fletë votimi të gjetura në kuti, 305.298, 6.180 janë votat të pavlefshme. Kështu që është kjo që thatë ju, pra një përqindje e tillë. Vazhdon të jetë në këtë trend, besoni? Shpaka shumë nuk ka ndonjë ndryshim. Ajo që mund të themi për pjesën që del në rrjetet, kemi parë që gjithmonë kur ka votime, dalin në për rrjetet sociale, flet votimi që mund të kenë mbishkrimet saktuar dhe që bëjnë lajm. Por nuk ka një trend në rritje? Unë s'besoj se do ketë një trend në rritje, po edhe nëse ka, atëherë po të shikojmë, kemi parë edhe përfaqësues Partisë Demokratike që kanë ardhur të votojnë, që mund mos votojnë kandidatin tonë për shkak të bindjeve të tyre, por në elementin tjetër tregojnë një mosbindje ndaj thirrjeve të opozitës për të mos shkuar në ushtrimin e drejtës së tyre. Kështu që mund ta lexojmë nga të gjitha anët, por mendoj që me të dalë rezultatet përfundimtare, të gjitha palët duhet ulen e të reflektojnë shumë thellë mbi çfarë është rezultati, çfarë na pret mbas këtyre zgjedhjeve, mbi të gjitha çfarë presin shqiptarët nga klasa politike. Ju thatë që ata janë në emocion, po edhe ju jeni në këtë emocionin e fitores, sepse pritet që kur mund të jepet rezultati për Tiranën? Unë besoj që nesër besoj nga fillim, orët e para të pasdrekës do të kemi rezultatin përfundimtar. Dakor, po duket sikur do kaloj dhe kjo euforia e 61 fitoreve, ndoshta do të bëhet një fest në PS ose diçka e tillë, dhe pastaj ju do kuptoni që keni një pushtet shumë më shumë, se ç'mund t'i duhet një forcë në pluralizëm, flas jo në demokraci apo në monarki. Pra keni një parlament ku keni sigurisht 74, por edhe ndryshimet kushtetuese e bëjmë me këtë parlament, ka thënë një moment kryeministri Rama, keni një qeveri pa asnjë aleat i cili në momentet saktuara mund t'ju kërcënoj dhe të thotë në qoftë se nuk bëhet kjo, unë largohem dhe çoj vendin në krizë qeveritare. Keni edhe 61 bashkit, normalisht keni të gjitha pushtetet në duar. I trëmbeni këtij momenti ju si forcë politike dhe mendoni që zgjedhjet e parakohshme parlamentare do të ishin një zgjidhje nëse do ta shinit që është një ortek i madh ky pushtet? Besoj që vota e djeshme na ka bërë të gjithëve të reflektojmë dhe mbi të gjitha të ndjejmë një përulje maksimale ndaj qytetarëve shqiptar. Dhe kur e them këtë, e them në bazë edhe të pritshmërisë që kanë. Pritshmëritë do jenë shumë herë më të larta. Përsa ko të votojnë masivisht kudo, do të thotë që duhet të kesh përgjegjësi shumë të madhe për të qeverisur jo vetëm për ata që të votuan, por mbi të gjitha për ata që me heshtje nuk të votuan. Sepse në fund dje, unë jam e bindur ka fituar demokracia. Sepse procesi ishte i qetë, ishte sipas standardeve paraprake deri tani të pranueshme, dhe mbi të gjitha ishte një fitore e demokracisë, sepse në fund u respektua e drejta për të votuar, po ashtu dhe për të mos votuar. Për të shprehur dhe po ashtu edhe për të mos u shprehur. Dhe besoj që kjo, ajo shumica e heshtur, është shumë herë më e fuqishme se sa ajo pakica e zhurmshme që kemi parë prekosh tashmë. Që ne do duhet të punojmë shumë fort dhe të 61 kandidatët tonë do duhet të jenë në nivelin e duhur të pritshmërive edhe të shumicës së heshtur. Shumica e heshtur nuk janë vetëm ata që i dëgjojmë që dalin para një institucioni, por shumica e heshtur e shqiptarëve është ajo që doli dje për të votuar, por dhe ata që vendosën për të mos votuar. Që nuk ju besojnë dhe që ju duhet t'ju ktheni besimin. Prandaj thash që do duhet që të qeverisim jo vetëm për ata që na besuan, por edhe për ata që nuk na besuan. Dhe tashmë besoj që në Tiranë, meqense jemi për zgjedhjet vendore, duke folur, por ashtu në Shqipëri ne kemi treguar që nuk kemi qeverisur vetëm për të majtët. Sepse po shikojmë Tirana është transformuar kudo dhe transformohet pavarësisht nëse ke votuar apo jo Erionin dhe Partinë Socialiste. Gjithsesi, siç e thash, është akoma momenti, ende vota po përpunohet, po administrohet, nuk kemi një rezultat konkret, ndoshta do duhet të kaloj kjo java e parë dhe patjetër që do të ketë intervista edhe më të shtjelluara, më të qeta dhe ju vetë do të kuptoni vërtet ku jeni, sepse siç e thash është shumë pushtet. Shpresoj që t'ja dilni, por kjo është në fundit shpresoj të bëhet më e mira për qytetarët shqiptarë, pavarësisht me ju apo pa ju. Unë i falenderoj shumë që ishte në studio, do të shkoni në KZAZ prap tani? Po, në KZAZ tani. Derisa të mbaroj vota e fundit? Besoj që do jem atje.
Ju falenderoj shumë zonja Gjylameti që gjetët kohën për të ardhur. Isha me zonjë Blerina Gjylameti, është deputete e Partisë Socialiste, njëkohësisht kryetare e Partisë Socialiste për Tiranën.